prefekti i qarkut Gjirokastër dhe gjithë institucionet në varësi të tij e kanë pasur në fokus të vëmendjes së tyre gjithë të proces pasi lidhet me një gjë shumë të rëndësishme me konceptin e peisazhit turistik me gjithë territorin e qarkut Gjirokastër ku ne pretendojmë të kemi një turizëm atraktiv jo thjesht sezonal në 3 muajt e beharit, por të kemi një sezon turistik gjithvjetor. Sigurisht që në ecurin e jetës ka problematika të ndryshme, problematika që lidhen sa me ndërtimet e paligjshme, sa me te kalimin e lejeve të dhëna për ndërtimet në zonat të ndryshme, sa me shfrytëzim pa kriter dhe pa leje të inerteve në shtretrit e lumenjve Drino dhe Vjos, që janë tashmë pasuri kombëtare, në prerjen pa kriter të pyjeve në zonat që janë që nuk lejohet prerje e tyre, e kështu me radhë. Në vazhdimësi, ne kemi kërkuar nga gjithë institucionet tolerancë zero për këtë gjë, sigurisht që tashmë më me forcë në këtë moment është ngritur çështja që plani veprimit për zhvillimin e turizmit nuk mund të eci paralelisht dhe nuk mund të zhvillohet nëse gjithë territori nuk është atraktiv, nuk është i pastër, nuk është një territor frymëzues dhe peisazhi turistik prishet pikërisht prej këtyre shkeljeve që unë thash më lartë, që janë në të vërtet shkeljet e ligjit. Ne kemi kërkuar nga të 7 njësit e qeverisës vendore inventarin e shkeljeve, kemi inspektuar në teren të gjithë problematikën dhe sigurisht me urdhrin e Ministrit të Brendshëm është ngritur dhe task forca që përbëhet nga Drejtoria Vendore e Policisë dhe IKMT-ja rajonale. Sigurisht që ky është një proces që do të vazhdoj, por përpara se ky proces do të vazhdoj, ne jemi fokusuar në një koncept shumë të rëndësishëm që fjala kyçe ose fjala kode saj është parandalimi. Për këtë qëllim, ne kemi punuar gjatë gjithë vitit, po vazhdojmë të punojmë tani me intensitet më të madh për atë që ne konceptojmë si edukim ligjor dhe informim të komunitetit. Bëhet fjalë që një pjesë e banorëve për mos njohje të ligjit, për mos informim të gjithë procedurave që ndiqen për të kryer punime në pronat e tyre, në objektet e tyre e kështu me radhë, bëhen dashur pa dashur edhe shkeles të ligjit. Jo vetëm kaq, por në mbledhjen e fundit të komitetit të menaxhimit të situatës në territor, prefekti Qarkut ka iniciuar edhe një nismë që mund të quhet risi, një memorandum bashkëpunimi midis të gjitha institucioneve dhe faktorëve që operojnë në teren. Koncepti i këtij memorandumi ka të bëjë me faktin që nëse një ndërtim pa leje mund të rregullohet, mund të dëmtohet një shtëpi dhe sigurisht që kjo është një ngjarje, humbja e një monumenti të kulturës, dëmtimi i një monumenti të kulturës është padyshim një hata e madhe sepse ne humbasim një pjesë të rëndësishme të identitetit kombëtar, të historisë tonë e kështu me radhë. Pikërisht për këtë qëllim është nënshkruar dhe një ky memorandum, memorandum bashkëpunimi midis 7 njësive të veçqeverisës vendore, pra bashkive në territorin e qarkut Gjirokastër, dy drejtorive të drejtorisë së policisë vendore, rajonale vendore dhe të drejtorisë së kufirit dhe emigracionit, pasi kemi dhe trafikim ndonjëherë të objekteve që janë monument kulture, të drejtorisë rajonale të kulturës kombëtare, të drejtorisë rajonale të zonave të mbrojtura dhe IKMT-s. Synimi është që ne të ruajmë si sytë e ballit të gjithë monumentet e kulturës që janë në territorin e qarkut Gjirokastër, pasi ato, përveç se janë një pasuri shumë e madhe kombëtare, janë dhe asete shumë të rëndësishme për zhvillimin e turizmit. E gjitha kjo, ka se synim që ne të punojmë si një ekip i vetë, të bashkërëndojmë të gjithë dhe primtarin dhe informacionet tona, të jemi të gjithë në teren për të monitoruar, menaxhuar, krejt situatën, në fund të fundit për të mbrojtur të gjithë pasurin tonë që e kemi kaq të shenjtë dhe të shtrenjtë në territorin e qarkut Gjirokastër. Kjo ka të bëjë me monumentet, me florën dhe faunën, me pyjet, me zonat e mbrojtura, me dy lumenjë të Drino dhe Vjos e kështu me radhë. Dhe ne shpresojmë se me masat e marra dhe me punën si një ekip, ne do t'ja dalim që të jemi një nga qarqet
me më pak problematike, të jemi një nga qarqet ku gjithçka të jetë korrekte, të jetë pastër, të jetë të gjitha standardeve që kërkohen për zhvillimin e një turizmi atraktiv e kështu me radhë. Ne jemi në pritje të informacionit përfundimtar nga të 7 bashkiteve të qeverisës vendore, po sigurisht që ne kemi të identifikuara të gjitha problematikat, të gjitha vendet ku ne do të ndërhyjmë, sigurisht duke bërë një punë sqaruese me komunitetin, sigurisht duke respektuar të gjithë standardet dhe ligjet e shtetit shqiptar, dhe për të vendosur jo vetëm kontrollin fizik mbi territor, po për të pasur një qasje të re, një ndryshim mentaliteti për shfrytëzimin e territorit në dobi të komunitetit, të turizmit dhe zhvillimit ekonomik të vendit.